Personale? Po. Kjo ka qenë një letër llogarie në një restorant, cilën unë kamerieri. Po, të cilën pasi kam vizatuar me stereolapse, kam djegur të cepat me çakmak. Kur kam shkuar në shtëpi pastaj kam hedhur këto ngjyrat që më shef këtu. Dhe ne kam vendosur në një sfond tjetër. Shumë duket e veçantë. Kjo ka një intrigë sepse ka qenë një fytyrë që unë kam vizatuar në 1997-1998 dhe e kam ndryshuar atë fytyrë në 2003. Duke dhënë fytyrën e vërtetë ose femër, besoj. Kjo pikturë këtu. Kjo ka qenë histori e kësaj, është ka qenë një vazo me lule, të cilën e kam vizatuar, e kam pikturuar në 1993. Dhe në 2003 pas 10 vitesh e kam trajtuar në një mënyrë të shpërthyer të tillë. Domethënë kuptimi i kësaj vajzës parë është ndryshe që transformova për keq, por kjo këtu transformova për mirë. Domethënë ju i pikturoni femrat sipas karakterit. Kjo këtu ka qenë një pikturë të cilën unë duam bërë në 2008. Kjo që është shumë e madhe. Dhe tani dua ta rimbëj, por me emocione të reja. Dhe unë duke ndonjë këtu e prek këtë, e riprek. Kjo është një pikturë për kohën tënde më të lirë. Po, pasi unë kam bër diçka. Pasi e lodhë pesazhin që kishe në dorë, vjen të lodhësh këtu. Pikturë të shkodë, të shkodë me vizatimin e kësaj. Edhe kjo është shumë e bukur. Shumë e bukur. Po do doja shumë që të vjet ta shikoj për të përfunduar. Besoj për në një vit do ketë përfunduar. Gjithmonë pikturët e tua janë afatgjata. Ma pëlqen të vizatoj edhe kështu me bistri. Duket. Duket se të gjitha pikturat që keni bërë janë tuaj, po pasion, është një pasion me sa shoh piktura, nuk është se biznes.